fare kemi nevojë të lexojmë vetëm disa pjesë të shkurtra. Të lexojmë disa rreshta të cilat nuk na mundojnë shumë, na përshkruajnë dhe na bëjnë të ndihemi mirë. E bukura e poezisë në të shumtën e rasteve është shkurtësia e saj. Herë drejt për drejt e herë jo, mirë po që gjithmonë arrin të përçoj emocione pa fund tek lexuesit. E sot, shikues të nderuar, për juve do të prezentojmë librin Violet Band Backwards Over the Grass, një libër me poezi nga autorja Lana Del Rey. Lana Del Rey ne njohim si një artiste botërore, si një këngëtare që me vite e vite ka sjellur këngë të cilat gjithmonë ne kanë gjetur mënyrën të mbijetojnë kohës dhe kanë sjellur në fakt emocione pa fund. Mirë po besoj që shumë pak prej nesh e njohim Lana Del Rey si një autore. Titulli i librit në fjalë në fakt është një ndër poezitë e para të Lana Del Rey. Është një nga shumë poezitë e saj ku disa ndonjëherë janë më të thjeshta, e disa të tjera janë më komplekse. Poezi në të cilat ka pas raste që fjalët kanë rrjedh natyrshëm, se kanë qenë fjalë që kanë ardhur nga zemra. E disa poezitë të tjera në të cilat është dashur një punë intenzive ku çdo fjalë të jetë perfekte. Libri përmban më shumë se 30 poezi. Disa për dashurin, disa për jetën, disa të tjera për dhimbjen dhe pikëllimin. Po, brenda librit ju do të keni edhe shumë fotografi të cilat do t'ju ngjallin ndjesinë si në kohët e vjetra. E çdo moment brenda librit do t'ju dhurojë emocione pa fund.